kishte një kohë, domethënë një kohë të shkurtër që Zoti Berisha i kishte ulur, biles pati edhe një periudhë që në fjalimet nuk po merrej fare me SPAK, u duk deri para pak ditësh, u duk sikur ishte kthyer në një kandidat për kryeministër Zoti Berisha, po merrej me problemet e Shqipërisë, me pensionet, me premtime kur të vi PD-ja, çfarë do bënte me pagat e tjerë e tjerë. Dhe sot papritur, domethënë kaloi në një stat, në një stat tjetër madi, domethënë dhe më të ashpër se më përpara, duke edhe nga nervi të folurit. Unë përgjithsisht të gjithë politikanët, sepse në fund fare SPAK-u është krijuar për këtë klasë politike 30 vjeçare, sepse nëse është bërë korrupsion në Shqipëri, nëse është plaçkitur, është vjedhur, etj, kanë bërë ata që na kanë drejtuar. Nuk i kemi bërë ne që jemi në studio. Dhe çështja është që unë e kam patur si indicio gjithmonë, sa herë që del Edi Rama në asamble apo në ndonjë emision televiziv apo në një vend tjetër dhe sulmon, qoftë edhe larg e larg, qoftë edhe nën brez SPAK-un, unë të nesme në interesohem dhe vërtet diçka ka ndodhur atje që shkon drejt pushtetit të tij. Dhe njëjta gjë, domethënë përgjithsisht dhe me Ilir Metën, me këta, me flas për këta të mëdhenj, se pastaj po edhe te Erion Velia njëkohësisht, por sidomos te Berisha, se Berisha është edhe më emocional në kuptimin e retorikës së tij, korrespondon me lëvizje që ndodhin në drejtësi. Çfarë për shembull? Po, për shembull, shko, çështja e klubit Partizani mund të quhet e mbyllur nga pikpamja juridike, sepse kaloi për gjykim. Domethënë dhe gjithë loja tani është në gjykat, gjysh tjetër. Por me një intensitet të papar, sepse gati një muaj më përpara SPAK-u e mori 21 janarin dhe me një intensitet të jashtëzakonshëm, domethënë ne kemi parë një duzinë të thirrurish që hyn nga dera, po ka dhe po aq të tjerë që funksionar të dikushëm. Po, nga gjitha palët. Për këtë nuk është i shqetësuar vetëm Berisha, është i shqetësuar dhe Edi Rama në dijenin time, sepse hetimi 21 janarit ashtu siç duhej, që në fillim në dijenin time po kryhet në mënyrë gjithëpërfshirëse, domethënë duke filluar nga shkak pasoja, domethënë dhe gjitha që nga organizimi i protestës, çfarë elementesh ka patur brenda, ka patur plan, a ka patur njerëz të armatosë roli deputetëve socialistë, pra, disa deputetëve socialistë. Pra po jetojnë të dy krahat njëkohësisht. Po. Kështu që në këtë kuptim këto janë përveç se pjesës së hetimit pasuror e cila vazhdon. Domthonë ti mendon që ka, domthonë kjo lidhet aktualisht lidhet me zhvillime të tjera. Unë e lexoj, domthonë nga përvoja ime unë e lexoj me zhvillime, lëvizin pllakat tektonike, andaj ju lëvizin politikanëve pllakat tektonike.